lidhje me doktorin dhe mikun ton dhe kolegun ton, duhet të them që ai është një rast infektimi nga SARS-CoV-2 në periudhën kur nuk janë krijuar kundërtrupat, akoma kundërtrupat ndaj vaksinës. Kështu që doktori dhe profesori ka qenë i ekspozuar, sepse edhe punon, dhe natyrisht ka pasur kontakte edhe me njerëz të tjerë, dhe kjo ka qenë arsyeja që ai është reinfektuar. Dhe ky është një shkak për të thënë edhe për të theksuar që të gjithë ata që kanë bërë vaksinën, nuk do të thotë që duhet të ulin masat e parandalimit, po përkundrazi, duhet të zbatojnë ato po njësoj. Për vetë faktin, sepse mbas dozës së parë, përgjigja ndaj e kundërtrupave, pra krijimi i imunitetit, fillon dhe krijohet mbas javës së dytë, dhe kjo është arsyeja që ne dozën e dytë të vaksinës e bëjmë javën e tretë, dhe mbas dozës së dytë, mbas gati 10 ditëve, 2 javë, krijohet mbrojtja. Pra nga doza e parë, nga krijimi do të duhen të paktën 5 deri 6 javë që personi të filloj të jetë i mbrojtur. Pra këto 5 dhe 6 javë, njerëzit duhet të vazhdojnë të ruajnë, të mbajnë maskat. Ky është një element tepër i rëndësishëm, duke patur parasysh edhe efikasitetin e vaksinës, e cila nga provat klinike shkon 95% me dozën e dytë, jo me dozën e parë. Pra edhe me dozën e dytë është një 5% që është i pambrojtur, dhe pikërisht për këtë arsye masa duhet të zbatohen derisa situata të jetë në kontroll.